Oh, s'ke pse ikën më. Kelly, si e sot ti, Kelly? Qetë, lezetshëm. Pse e veçëm me Xheza? Po ku e di unë, kështu ma dha, dola këtu, tani isha bërë si panel diellor. Është vesh me Xheza për vdekjen e personalitetit të shumë njerëzve këtu. Po mban zi. Po mbaj zi për shumë ma. Vdekjen e personalitetit. Janë shumë njerëz që i kanë thënë ciao ciao karakterit. Ti, Aldo, pse e vesh me të bardha? Edhe po mbajmë zi. Me të bardha që të mos. Ti e di që e bardha reflekton, apo jo? Pra, kur s'don të marrësh nga energjia e tjerëve, kur i me zeza thith energji. Shkoni bashkë sot. Ë? A tu? Ah. Oh. Param pam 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 pam. Po mirë, si e kanë bën men këto dy çifti fiktiv? Me vazhdu kështu me komplimente me të gjithë? Po. Shti se shti. Sa bukur je. Po kanë me u fik të dy, është. Se i mirë je. Kanë me u fik të dy. Po sepse ka një farë sigurie që po të jetë dy nuk është e rrezikoj. Se di e zemra, jo, ajo 2 në 1 ishte shumë thik me dy presa. Këdo që zgjidh të 2 në 1, ishte thik me dy presa. Nga dy ishin zoti po. Në zgjidh të dy. Ai ka menuar që po largoj Bonon, ikën dhe ai, po. Është shumë thik me dy presa, 2-1. Okej, këta u kthyen sërish bashkë dhe u treguan dhe një herë që dinjitetin e kanë zero. Ai ka të më bëtë një musë. Gjesti vogël. Vjen darkë të thotë, po vjen gjynah. Gjynah. Jo, faleminderit. Po pse tha gjynah ti? Se për të me ekin. Jo se e kam më mirë këtu, këtu, këtu. Ja, nuk të. Shi atë gjynah. I was Nuk e kam se bu për hir të saj. Normal. E kupton? Kelly, rregullo mikrofonin. Që ti rregullon me motor? Shiko. Teorikisht, po të mos isha, po të isha kështu gjithkohës i 100% për lojë, kisha gjithë drejtën e botës, të gjithë drejtën e botës me ju hedhë Eglit, sërish. Pse e bën kështu, e? Pse e bën kështu? A, tu hapën sytë tani? A, tani dolet e fjalët e mia që të thash që në fillim. Kujdes se kam të marrë në qatë. Nuk është të thash. E kupton? A, prandaj. Domethënë gjëja më e keqe. Eksakt, me e rëndu. Me e rëndu, po. Dhe gjëja më e keqe është ti thosh ti, a të thash, shef që dorën të hapet e bie. Eksakt. Kështu që zgjodhe këtë variantin me i thënë, më bëhet shumë qefi që të hap sytë. Nuk e meritoj ti kje shumë. Edhe kaq, kapitulli mbyllur. Pa ajo po, si thush, ajo po i flet atij tani me fjalë që i kemi thënë ne. Ka i muaj gjysë dy. Por të dale nga ajo është çik më ndryshe. Jo, po i thoja dje. Që më bravo, nuk e pse më bën show ti mua këtu. Po, në qoftë se dy veta, për pasi marrëdhënie, ulem diku, po diskutojmë, si që e ulë edhe më përpara, ja futa sauna, ke thënë, ke diskutu. Po, janë si gjithëve. Janë si Se vend se gjithëve, pishinës. Po mirë, po ky nuk e bën ky, po se ti duhet situata ta ketë dy javë. Normal. Edhe asaj duhet, me thënë drejtën, e di pse? Nuk më pëlqen kur pasi zihen qeshin, plak. S'më pëlqen fare. Ajo do të nxjerrë atë se E di, po. se çka ka. Po kjo qeshja pas sherrit është një simptom që e kanë pas edhe përpara. Kur bëshin sherre fake, kur bëshin sherre falso. Po vite ky me një trangatime fuste një qesh. Ajo e shifte nga larg edhe buzëqeshte. Më kupton? Për t'i tregu që se kemi seriozisht. Tani që qesh sërish pasi zihet, s'më pëlqen shumë si. Se kjo justifikon edhe këtë zgjatjen e sherrit. Te zgjatje, te zgjatje, duke thënë njëjtat fjalë, njëjtat S'kam fjalë, taksiarë të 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 gjithë ditën. njëjtat fjalë. S'kam taksiarë, s'ke pse e bën, mësu po 12 vera. Po, po. Po çfarë? S'ka që me i thonë tjetër më plot. Ja thej bam bam bam, tani nga ky moment e mrapa, ai flet, ti thuj, vazhdo fol. Shiko, Njëri. ose ja the çka kishe për ta thënë tani. Po. Erdhi ikë. Eksakt, pra, njërin. Injorim. S'kam ça të them më. Po, S'kam ça të them më. Injorim. Ai këndon, ti këndon. Po. Ti je këngëtar më mirë se ta. Kështu që i bi që edhe ajo do material. Një pjesë e ka ajo që që do Kur e ke vërtet personale me dikë e numëron, bum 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 bum. S'kam ça të them më. Kaq, ti thash, nuk kam Po, ti ça të thash them. të fundit të shumë. Eksakt. Kaq, ti në punë tatë, unë punë time, aq ne. Ja. Këtu asnjëri se bën këtë. Erdhi Jojzi, shok, ti në punë tane, unë punë time, gjithë ditën mas lojë. I kam pas të konfirmume. Lori s'do të bëj gabim plak, më u kthy. Për zotin del shumë keq. Po atë e thash. Del shumë keq. Ndoshta mund të jesh, mund të bësh. Janë shumë gjëra që i ke në disfavor. Do të tregoj karakter burri dheut. Ja ka, ja ka gjetë pinin e jërë. E sa ja ka gjetë pinin e gjërë si dhe. Është manipulator. Gjen e bën. Gjen e bën. Është manipulator. Po atë lloj gjuhë, situatën femrat është manipulator. Gjen e bën zemra. Gjen e bën. Gjeti Olën, gjeti Lorin, konfuze, të pavendosur. Është edhe loja në mes. Po në këtë pikë, domethënë, s'ka nevojë Lori. Po pajtove mori fund për të dy. U pajtu, do putheni, shnet, dilni bashkë tani, jetë lumtur. Për te dobësisë karakterit, no? që tregon Lori. Kështu që Lori, si për të tregu karakter, si për të qenë një çik më e fortë në lojë, s'duhet të kthehet.